Kefiri është një produkt i ngjashëm me bulmetin dhe që vitet e fundit po gjen përdorim të gjerë edhe në receta të ndryshme apo në përditshmërinë tonë. Por për të mësuar më shumë për këtë produkt, ne kemi të ftuar nutricionisten Matina Çobo. Matina, mirë se u gjejmë fillimisht. Mirë se erdhët. Matina, duke qenë se sot kryefjalë të emisionit kemi kefirin. Fillimisht duam të dim çfarë është kefiri, si e përftojmë atë dhe ku e gjejmë. Kefiri është një produkt shumë i ngjashëm me kosin. Është i fermentuar dhe origjinon, pra buron nga kërpudha. Kolonit bakteriale merren pikërisht nga fermentimi i kërpudhës. Është një nga ushqimet e fermentuara më të pasura me prebiotik dhe me probiotik, pra me baktere të gjalla. Dhe vitet e fundit po gjen përdorim nga të gjitha grup mosha, pra ne mund t'ja prezantojmë dhe fëmijëve mbi një vjeç, mund të përdoret pa asnjë lloj hezitimi apo frike, tek të rriturit, tek mosha e tretë, pra mund të përdoret nga të gjithë. Është një produkt me benefite të jashtëzakonshme shëndetësore, duke qenë se ka probiotik, pra baktere të gjalla, ato ndihmojnë normalizimin e florës bakteriale. Pra, në zorën tonë ne kemi banues, po themi, edhe baktere të mira, edhe të këqija. Duke marrë një dietë ndoshta të pabalancuar herëherë, edhe me ushqime jo të mira, me fast food, me ushqime të procesuara, favori shkon ose balanca shkon drejt baktereve të këqija. Por duke përfshirë ushqime të tilla të fermentuara, siç është kefiri, siç mund të jenë turshit e të tjerë, ne arrim që ti japim një dorë baktereve të mira dhe të ribalancohet flora bakteriale. Kjo është arsyeja pse ne duhet që t'i përfshijmë sa më shpesh në dietën tonë, nëse mundemi për ditë, akoma më mirë, por të paktën 2-3 herë në javë duhet ta përdorim kefirin në recetat e ndryshme që ne mund të përdorim. Zakonisht kefiri gjen vend tek mëngjesi, drithrat e ndryshme ose tërshëra, ose në rast se ju konsumoni veze, mund ta shoqëroni me një gotë kefir. Kefiri është pak më i lëngshëm se sa kosi, pra vjen më shumë i ngjashëm me dhallën nga konsistenca, por gjithsesi vjen pak më i kripur dhe mund të shoqërohet qoftë me drithrat apo shoqërohet si një mëngjesi të kripur, po themi. Matina, duke qenë se ti e përmendte pak më parë pjesën e fermentimit, ne shpeshherë edhe hezitojmë kur dëgjojmë fjalën e fermentuar, produkt i fermentuar. Duhet të trembemi në të vërtetë, a ka temperatura të përshtatshme, të posaçme në të cilat duhet të ruhen pra produkte të tilla dhe si kefiri në rastin konkret? Në mënyrë që ky produkt të mos prishet shpejt, pra të mos vazhdoj procesi fermentimit më tej, duhet ta ruajmë patjetër në temperatura frigoriferike. Pra po themi 5 deri në 10 gradë është një temperaturë e lejueshme e konservimit e mbajtjes së tij. Në rast se ju kefirin e bëni vet, pasi ka metoda për ta përgatitur dhe vet, mjafton të gjeni farën e duhur. Kozjata do jetë pak më e ulët, sepse normalisht kulturat bakteriale do jenë më të gjalla dhe do shumohen më shpejt. Ndërsa në rast se është një kefir i blerë në market, pa tjetër që kozjatja mund të jetë deri në një javë maksimalisht. Pra e gjejmë në format të ndryshme dhe që mund ta realizojmë vetë, mund ta gjejmë edhe të gatshëm, pa tjetër. Po, pa tjetër. Dhe ndërkohë nga ana tjetër, çfarë vendi zë në dieta të ndryshme dhe çfarë benefite kanë edhe jo vetëm grup moshat, por edhe grupet e gjakut. Ndoshta funksionon ndryshe tek femrat, tek meshkujt, ka një lloj diferencë dallimi të tillë? Kefiri në fakt nuk është produkt, po themi, autoktoni mes dheut, por të gjitha dietat në të gjithë botën janë përpjekur që këto elemente të cilat janë risi apo që me studimet e fundit dalin që kanë benefite të shumta për shëndetin tonë, të adaptohen edhe nga dietat e tjera. Pra dieta mesdhetare nuk mund ta përfshi normalisht si produkt, por e gjejmë të përhapur në të gjithë njerëzit, në të gjitha regjimet ushqimore që ne përdorim. Nuk ka një kufizim për grup moshat, siç e përmendëm, mund t'ja japni dhe fëmijëve të vegjël, mund ta përdorni dhe ju vetë. Frekuencën e tham mund të jetë shumë beneficiale tek njerëzit që vuajnë nga inflamacioni, duke qenë se mendohet që inflamacioni buron nga zora, siç u thash kur dieta jonë nuk është aq e mirë balancuar apo e shëndetshme, e para që vuan është pikërisht zora. Njerëzit që vuajnë nga kapslëku, nga konstipacioni kronik, mund të kenë shumë benefite në përmirësimin e tranzitit intestinal. Pra, në rast se vuani, pa tjetër që bëjnë një pjesë të rutinës tuaj. Njerëzit që vuajnë nga mbibesha dhe obeziteti, që gjithashtu kanë një disbalans, kanë një disbioz të bakterive të zorës, po prapë sugjerohet që të përdoret. Nga çdo njeri i shëndetshëm pas një lloj patologjie, në rast se është pjesë e dietës suaj 2-3 herë në javë, ju vetëm benefite shëndetësore do të përfitoni prej tij, kështu që është një produkt për të gjithë.
edhe në rastet për shumë kur kemi aktivitet fizik, si funksionon në këtë pjesë? Ka proteina të mjaftueshme, pak kalori, rastet e palestrave për shumë, apo edhe sportistët? Krasuar me bulmetin, për shumë kosi, djathi, që mund të përmbajnë edhe disa fitoestrogen, mund të përmbajnë dhe kalciumin, duke qenë se kefir origjinon nga kërpudhat, si që në thash, ai është, po themi, i zhveshur nga aspektet negative në thonjzat të bulmetit, kështu që pa tjetër që mund të përdoret edhe nga sportistët, ai nuk është se ka krip të shtuar, thjesht vjen pak më i kripur vetë tiu nga fermentimi i kërpudhave, kështu që mund të përdoret edhe nga sportistët, mund të përdoret një lloj edhe nga femra dhe nga meshkujt, benefitet do jenë një lloj për të dyja grupet, nuk është se ka ndonjë kundërindikacion që kujt nuk i përshtatet. Matina, unë të falenderoj shumë për gjithë informacionin shkencor të zgjeruar që ndave me shikuesit lidhur me kefirin. Punë të mbarë dhe suksese. Faleminderit.